Vetë ligjin për falin e boqër ka qenë në vendem i Parlamentit të Kosovës, cilën tërmëkosive që ka ekzekutu dhe ka qenë një lehtësim për ata konsumator cilën në periudën në fjallë kanë pasur borxhe, ata i kanë kryer atë obligime një pjesë të tyre, një pjesë jo, kurse mundësia për të bërë me këste ekziston gjithmonë të ne dhe janë të mirëseardhur dhe gjithë konsumatorët që vinë të bëjnë riprogramin e borxhe me këste nuk ka asnjë të lashe. Po ndonjë lehtësim tjetër për shkak pandemisë, e keni menduar sepse qytetarët nuk janë ata të cilët duan ta shlyejnë borxhin, por ndonjëherë kanë të pamundur. Në këtë vend, këtë muaj e kemi një takim pikërisht për këtë çështje edhe me bordin drejtues dhe me aksionarët, do të vendosim cilat do të jenë mundësia të kemë ndonjë mos lehtësuese për ndonjë stimulim kur jetë sigurisht që është edhe nxitje për vetë qytetarët për shlyerjen e borxheve, duke ditë që ato janë borxhet e tyre, shfryzimi vet ngrohtores, mirë po. Do shta situata ka qenë pak më e vështirë për të për gjithë. Pikërisht kjo ka qenë edhe arsye që është cekla merë që deri me një datën 8 tetor nuk kemi dërguar asë një konsumator të vetëm të përmbarusë, pavarësisht borgjit të tyre, kështu që në këtë rast i kemi qenë të detyruar të veprojmë me këto mosa për arsye se një pjesë konsiderojmë që kanë mundësi, po ndoshta për arsye tjera nuk e kanë shlyer borgjit. Po, jemi në fund bisedës, në fakt, ju mendoni që kjo sezon do të jetë e mirë e furnizuar me ngrohje përgatitje?